viti 2015, do dhe fillon sfida Aziz me ndërtoja atje Qyrbja, po nuk u pa tani një top i mirë për Halilin brenda zonës për futbollist dhe te skuadra e Besës. Në ekzekutimin ndërprerjes, shohim reagon mbrojtja e Gjilanit. Ju larguar mirë ky top nga Qyrbja, po e tham në fillim të komentimit. E ndërhyrja e suksesshme nga Halili, topi gjatë drejt Tahirit, i rrethuar. Top në brendësi të zonës, Progni i largohet top. E tani Hakimi në zonë, goditja me kokë. Maliqi në qendër, Sheqerolli e hapë skuadrën e ti, Erjan Morina. Në vend të shohim kjo ka mundur të jetë e rrezikshme dhe të shohim. Niset Tahiri, të shohim se si do të veproj. Tahiri dhe barazon sfidën në Gjilan, 1-1. Nuk arriti që ta lexoj anën e. E shohim edhe njëherë ekzekutimin, qetë. Dhe në mënyrë mjeshtrore, futbolisti i ri i skuadrës së Besës. Të rritë inkuadruar e Don Sylja. Maliqi e dërgon tupin për para, të shojmë tani hapet luja të Sheqerolli. A mund tjetë rrezikshme Besa ende. Tahiri, kombinimet të shkurtra, të shojmë tani, kjo mund tjetë rrezikshme. Top, mjaft i mirë tani për të nxjerrë në kundërsulm skuadrën e Besës. Hakimi në zonë. Majt, Halili, nuk dhe për tonë për para. Redon Sylja, në banë në topin në posedim. Dhe një atë e mirë nga Maliqi. Maliqi kërkon Sylën, vetët në aksion skuadra Besës, tani Sylja në zonën e rëpsis. Ope luaj në kraon e majt, e Qyrbja. Rëdë dhe përtoj vetëm, Maliqi e ndalon. Topi gjatë drejt Tahirit. Gjilani dhe një i pranuar, ndërsa në pjesën e 2 të realizuar, asë një të pranuar. Shumë tani kjo mund tjetë rëzik, ka i përkëso kombinime në fazën defanzive të skuadra e Gjilanit. 5-1 rezultat e fail. Shumë tani Tahjolla avanca për kora. Franz Veliu në mes të dy futbolistëve. Vazhdon Veliu, por e hum topin, pa ndërhyrje të palijuar. Redon Sylja, në mundua të kombinim me Tahirin edhe njëherë. Progni tani Musolli, pasimi fundit i gabuar. Rupi gjatë. Devizje shumë e mirë e Tahirit, të shojme, në banë posedimin e topit, i kërkom bashkëtarët e ti. Don Sylja është ai që i përgjigjet reagimit. Shënd Kelmendi nga trotë në fund. Ardhja i dari edhe një. Tahiri bashkë me Rapën, për sëri Rapa e blokon tentimin e futbolistëve të Besës. Maliqi. Redon Sylja, avancon për para, vjen Aziz, avancon për para Sylja, mundësia, goditja, pritja, fantastike e Ruqit. Portieri i skuadrës së Gjilanit, ja e shojmë edhe njerë goditjen. Edhe një goditje tjetër, lartë në Liport. Këtu merë fund sfida në Gjilanë.